Lufta ndaj informalitetit të gomoneve dhe mjeteve lundruese që nuk paguajnë detyrimet ka qenë prioritet i operatorëve të lundrimit detar turistik në Vlorë gjatë një takimi të zhvilluar me institucionet përgjegjëse. Afro 80% e subjekteve punojnë në të zezë dhe nuk disponojnë licencë. Siguria e turisteve gjatë guidave është një tjetër shqetësim. Për sa i përket e para për sigurinë e turistëve që janë qytet në Vlorë, se e kemi parë shumë mirë që gomonet e kanë kapacitetin 12 persona njëri dhe 22, dhe se kush më përgjegjësi pastaj në rast se ndodh diçka do të ham të gjithë në gomonet, nuk janë për të ushtruar aktivitet, por janë për përdorim personal. Operatorët në Vlorë theksojnë se duhet të përcaktohen korridoret për mjetet lundruese, ndërsa atraksionet e reja si ishulli i Sazanit duhet të ishin vënë në funksion më herët. Në Vlorë ka shumë mjete të pa regjistruara ose të pa licencuara. Problemi i dytë është korridori ose vendosjet e tapave në distancë për të patur një siguri sa më të lartë të turistëve. Një nga problematikat e tjera është edhe për momentin është edhe hapja e Sazanit. Kemi shumë kërkesë nga operatorët, nga agjencitë. Edhe deri tani nuk është bërë gjë. Në Vlorë rezultojnë vetëm 65 mjete lundruese të licencuara. Vitin që kaloi, sipas prefektit të qarkut, u evidentuan një numër shumë herë më i madh i mjeteve lundruese në det.